ky është prodhimi i hekur nikel që po del nga kjo furrë elektrike. E gjithë kjo është rezultat i rreth 850 punëtorve që ju kanë rikthyer vendeve të punës pas asaj krize disa mujoshe. E si duket motivi për punë ka bërë që këta punëtorë ka arsye vështirësive që ka në sektorin ku punojnë të mos e ndjejnë temperaturën 1500-1600 gradë të kësaj furre. Vetëm për një muaj nga kjo furrë janë nxjerr 550 tonë metal zeje të nikelit. Kjo shifër ka tejkaluar të gjitha pritshmëritë e menaxhmentit dhe klasës punëtore pas asaj krize që përjetoi disa muaj më parë kjo fabrikë. E derisa metali është duke u rafinuar dhe përgatitur për të dalë produkti final në makinën derdhëse, Florim Zogaj, operator në repartin e konvertorëve, tregon më shumë për këtë procedurë. Nga këtu bëhet rafinimi i metalit të cilin e marrëm nga furrat elektrike. Përqindja e niklit është përafërsisht 10%. Në tregun botënor kemi kërkesën prej 16 deri në 18%. Nga këtu qatë markën e duhur që kërkohet në tregun botënor dhe më tho e bojmë rafinimin edhe e bojmë përgatitjen për me shkuën masinë derse. Zoga i thot që ka 25 vite që punon në këtë fabrikë, prandaj ai është gëzuar faktit që fabrika ka filluar t'i kthehet prodhimit. Po të gjithë jemi gëzu se çdo kush e mbon një familje, dhe më thonë krejt familjet këtu mbon prej punës këtu, prej djersës që derdhët këtu. Feminika, kryetari sindikatës e punëtorve, thot se fal profesionalizmit dhe vullnetit të punëtorve, prodhimi po ecë jashtëzakonisht mirë. Për muajin nëntor e kemi planifikuar 520 tonë, shpresojmë që edhe këtë muaj të kalojmë planin e prodhimit. Prodhimi është shkuar jashtëzakonisht mirë, fal punëtorët fërë niklit me profesionalizmin e tyre që janë duke bon edhe duke treguar jashtëzakonisht punë të mirë. Kjo fabrika investuar shumë që punëtorve të mos ju mungoj asgjë. Ambulanca, kuzhina, dhomat e pastrimit, dollapët, të gjitha janë në dispozicion të punëtorve në çdo kohë. Vullneti për punë ka dëshmuar fuqinë e klasës punëtore të kësaj fabrike. Pavarësisht atij kolapsi ekonomik që pati, kjo fabrikë është rikthyer fuqishëm në qytetin e Drenasit. Ferronikeli llogaritet si një ndër fuqitë ekonomike më të mëdha në Kosovë.